Gjykata e Tiranës la në Burgar ditë qelë, ndërsa 22 vjeçari Enea Xhori dhe 17 vjeçari Dean Matja janë lënë në masën detyrim paraqitje. 25 vjeçari qela akuzohet nga prokuroria se thuri planin për djegjen me benzin të ishte dashurës duke rekrutuar dhe dy shokët e tij. Pra i vetë nuk e ka pranuar këtë akuzë në gjykatë. Në deklarimet e tij Ardit Çela tha se me 16 vjeçaren kishte shkuar për t'u sqaruar ndërsa lënda që i ka hedhur në trup sipas tij nuk ka qenë benzinë dhe gjithçka e kishte bërë për ta trëmbur. Pavarësisht pretendimeve të tij 25 vjeçari është lënë në burg nga gjyqtari Katrion Gramshi ndërsa dy shokët e tij, njëri prej të cilëve i mitur do të hetohej në masën detyrim paraqitje. 16 vjeçaria e dhunuar nga ish i dashur e 25 vjeç dhe dy shokët e tij e kallëzoi vetë këtë të fundit në polici. Sipas dëshmisë së vajzës, Ardit Çela bashkë me shokët e tij e kishin dhunuar më parë dhe më pas tentuan ta digjnin me benzinë. Ajo ka pretenduar se Çela mbante një shishe të mbushur me benzinë, me të cilën e spërkati trupin e saj pasi e rraun dhe e goditën dhunshëm. Më pas, si pasaj, që i lanzori çakmakun për t'i vënë flakën, por kjo e fundit e pasi në hati erën e benzinës u largua me vrap duke u shpëtuar agresorve. Policia ka gjetur dhe sekuestruar pamje filmike që provojnë krimin e tretërimve ndërsa e mitura kishte shenja dhune në trup.